Teleshikues të nderuar, mirëmbrëma, ju përshëndes dhe ju ftoj të na ndiqni në emisionin TV Arkiv. Do risjellim sot në kujtesën tuaj një figurë të njohur të programit në gjuhën shqipe apo redaksin në gjuhën shqipe, siç i është thënë dikur. Është një emërtim jo i rastësishëm që në fakt nënkuptonte kompetencat e këtij programi, vendshtrirjen në kohë dhe në hapësirë, që me kalimin e viteve u zgjerua deri në sektor që jemi sot ose programi i dytë, për të kaluar dita mbas ditë në 24 orë. Kjo figurë, e cila do të sjellim sot në përmjet emisioneve të ti, është shumë e njohur për të gjithë publikun shqiptar në Maqedoni, po dhe për te saj, është Sefer Mysliu. Sefer Mysliu, dokumentarist i njohur, ish kryeredaktor, redaktor, bëri bujë sidomos me dokumentaret e tia, dhe me dokumentarin Shqiptarët e Ukrainës, ku në një farë mënyre zbuloi një fis shqiptarësh në Ukrainë, gjë që u diskutua edhe në parlamentin e Maqedonisë. Mori shumë çmime kombëtare, ndërkombëtare, brenda dhe jashtë vendit. Një çmim të madh Grand Prix mori edhe në Krakov të Polonisë. Viti sotëm është viti 1975, viti sotëm në TV Arkiv. Kur është dhe viti i parë i Sefer Mysliut si gazetar në redaksin Shqipe. Ne në vazhdim kemi zjedhur dy emisione të shkurtra, njëri është, janë disa intervista që a i ka bërë në Dibër, ku tregon për funksionimin e organizatave të punës, si pas sindikalistve, organizatave të rinis, organizatave të bashkuara që quheshin, ku me sa duket në përmjet tyre punësoheshin dhe njerëzit. Në përmjet disa intervistave të delegatve të këtyre organizatave, Sefer Mysliu na sjell të plot se si funksionoi, se si ishte procesi punës në vitin 1975. Le ta ndjekim. Duke dashur të njoftojmë spektatorët se si është mehanizmi, gjithsesi si funksionon sistemi në fjalë dhe çfarë probleme zhballafaqohet, atëherë vizituam komunën e Dibrës dhe disa nga delegatët e organizatave të ndryshme. Mirëdita. Mirëdita. Ju lutem prezentoni. Quhem Leonora Krica. Jam delegate e organizatës bazë të punës së bashkuar pranë territorit Novodibër. Njëkohësisht jam edhe antare e kryesisë sindikale pranë industrisë së qelimave në Novodibër. Organizata juaj punës së bashkuar ka delegatin e vet në dhomën e punës së bashkuar në kuvend? Organizata tonë e punës së bashkuar ka shumë delegatë, në mes tyre një ndërta është edhe shoku Ramazan Balanca. Shok Balanca, në thanë se ju jeni delegat në dhomën e punës së bashkuar, ju lutem çfarë kompetenca ndjeni si delegat? Kompetencat e mija si delegat edhe prej punës të deritanishme mundem me thanë në përgjithësi sistemi i ri deligonjës na ka dhanë mundësi në një mënyrë më të gjerë në masa më të gjera të mundem me të shohim sendet edhe problemet që i përkasin direkt punëve tona të përditshme. Unë si delegat të kaloj në atë anën direkte të punës tonë, mendoj, materialet e maruna prej komune, delegacioni jonë në bazë, i
shqirtojmë edhe vimë në atë konkludimet tona për të cilat mendojmë se janë më adekuate dhe më mirë të zgjidhura. Çka mendoni se duhet të ndërmerret që sistemi delegues të jetë edhe më efikas se sa është? Mendoj se në të ardhmen kishte më qenë mirë që kuvendi komunal në një mënyrë të përgatitë një farë informatori nëpërmjet të cilit delegatët tonë, delegatët në përgjithësi, do marrë parasysh se ato delegatët janë prej masave të gjana, nëpërmjet atij informatori kishin mund me formu ato konturat e veta, të formohen me një fjalë si delegat, me që dim që ende ky sistem është i ri, megjithëse thashë edhe në fillim rezultatet nuk kanë munguar. Do me thonë të njihen me kompetencët e veta dhe të din të gjykojnë më shumë për atë. Ashtu pra, të munden në një mënyrë më të gjanë, edhe me një, në një bazë më të gjanë, të munden problemet të cilat u paraqiten, të munden në atë mënyrë, kishin mund, mendoj se kishin mund më mirë me u zgjidhur. Ju falënderit. Mirëdita. Mirëdita. Më prezentoni. Firdos Dovolani, jam punëtore pranë industrisë të tipikave, qilimave në Vozdibër. Sigurisht jeni re dhe jeni antare ndo një organizatet të lidhjes Rini Socialiste. Po, unë jam e re dhe jam antare e kryesisës e Rini Socialiste. Në Dibër, dhe të në Dibër. A keni delegatin të në dhomën shoqërore politike në kuvend? Në dhomën shoqërore politike e kemi delegatin shokun Yunus Muça. Shokjonus, në thanë se ju duheshte diçka të përcjellni prej konferences komunale të lidhjes Rinis Socialiste në dhomën shoqërore politike. Ju lutem, çka ishte ajo dhe si e përcollot? Me që jam një deleguar prej kryesisë të për konferences komunale të lidhjes Rinis Socialiste në dhomën shoqërore politike, jam i obliguar që të mbaj kontinuitetin ndërmjet dhomës dhe bazës, domethënë lidhjes Rinis Socialiste. Me që jam bajtë pak seansa, dhe tani 4 dhe vije në rend seansa e 5. Në një ndër seansat e para, është cekur problemi mbi pagesën e një ushtruesi të detyrës kryetari një, e cila ende ka mbetë diskutabile. Mendoj që mënyra e informimit të sistemit delegues, deri tash shkon në rregull, por veç mendoj që ato materiale të cilët ne i marim dhe të cilët duhet të shqirtohen me delegacionit, duhet të jenë më pak voluminoze, ashtu që të jenë edhe në një gjuhë me një stil më të ullët, ashtu që të mundësohet çdo delegati dhe çdo qytetari të mund të kuptoj atë materiale. Sistemin, mi falënderit. Ju, si delegat i bashkësisë lokale, ju lutem të na thoni se çfarë probleme ju preokupojnë në sistemin e ri delegues. Unë jam delegat i bashkësisë lokale të rajonit numër 1 në Dibër. Kur e mora përsipër këtë detyrë, isha i vetëdijshëm se do të ballafaqohem me një seri problemesh të panjohura si për mua, ashtu edhe për delegatët e tjerë. Mirë po, duke u angazhuar së bashku me të gjithë antarët e delegacionit tonë, që numëron 20 vetë, arritëm që të njihemi me rolin dhe kompetencat si delegat në dhomën e bashkësisë lokale pranë kuvendit të komunës. Me aprovimin e sistemit të ri delegues, jam vetë dëshmitar i interesimit të madh që qytetarët e rajonit tonë tregojnë me zgjidhjen e problemeve si në rajon, po ashtu edhe në kuvendin të komunës. Materialet nga kuvendi i komunës i marim dhe i përpunojmë me delegacionet, dhe të gjithë së bashku përpiqemi që vendimet të jenë sa më të drejta, sa më reale, kuptohet në interes të përgjithshëm shoqëror. Dhe ato vendime dhe propozime ose sugjerime, unë si delegat jam i detyruar t'i prezentoj në mbledhjen e dhomës të bashkësisë lokale ose në seancë të përbashkët të tri dhomave. Gjithmonë prioritet u japim zgjidhjeve të problemeve komunale ose në interes të rajonit tonë, por duke mos më njënur problemet të rëndësishme në interes të tërë komunës. Kuptohat, duhet të them se ne jetojmë me problemet e tërë komunës dhe të interesit të përgjithshëm të qytetit. Ju falënderit.
Shok Ramazan, çfarë aktiviteti zhvillon lidhja sindikale në dhomën, në kuvendin e dhomës së bashkuar? Si kurse theksohet, unë jam e deleguar për organizatës sindikale në dhomën politiko-shoqërore, edhe kuptohet se problemet e sindikatës janë të gjëra, sepse ato janë të lidhura drejt për së drejti me klasën punëtore dhe kërkojnë një precizitet më të madh. Kemi mbajtur disa mbledhje me organizatën sindikale të qytetit dhe unë, si antar i kryesisë të organizatës sindikale, jam munduar të vë në pah sa më tepër interesat e organizatave bazë, por këtë e bajnë edhe shokët të tjerë që janë antarë në delegacionin e kuvendit. Në mes diskutimeve të shumta, në kohët të fundit, diskutohet rreth çështjes banesave solidare, me për punëtorët me të ardhmëna personale më të ulta. Për këtë u përgatit edhe material, edhe ky material u përcuat edhe në dhomën politiko-shoqërore me një aprovim 20 për të gjithë delegatët. Por përveç kësaj, unë si shembull do të marr organizatën tonë sindikale në pranë fabrikës, e cila përveç që aprovoi marrëveshjen për formimin e fondit solidar për ndërtimin e banesave për punëtor me të ardhmën personale më të ulta, e cila merr pjesë 50% me mjetet që ndahen për këtë qëllim në këtë organizatë. Ajo morë edhe një aksion tjetër që me mjetet e veta kolektivi i të ndërton një ndërtesë prej 12 banesave, e cila është në ndërtim me sipër. Dhe për këtyn e 12 banesave, 9 banesa do t'ju ndahen vetëm punëtorve të cilët kanë të ardhmëna personale më të vogla, edhe që çështjen e banesës nuk e kanë të zgjuar. Mendoj se kjo është edhe një farë iniciative, edhe do të shërben si shembull për organizatat punuese të tjera, që edhe ato të marrin kësish aksione për ndërtimin e banesave për punëtor. Unë mendoj se me të vërtetë sistemi i ri me të cilin e ofron Kushtetuta e Jugosllavisë, mënyrën e delegimit dhe të delegacioneve, është një bazë shëndoshë për klasën punëtore që ajo të vjen në shprehje në mënyrë sa më direkte nëpërmjet të delegatëve që ajo i delegon në dhomat të kuvendit. Ju jeni delegati në dhomën e punës së bashkuar, si e kryeni këtë funksion? Jam delegati në dhomën e punës së bashkuar prej fabrikës së Qelçit. Kur më besuar ki funksion nga organizata BAS, isha pak rezervuar se nuk isha e njohur me kompetencat e një delegateje. Kuptohet sistemi delegos i kënaq masat e gjora, sepse në përmjet delegatëve jam në gjendje të shprej interesat e veta. Ne që jemi të deleguar direkt nga prodhimi, kemi vështërsi në përcjellin e materialit që na vin nga kuvendi. Besoj se është mirë që në të ardhmen të gjindet rrugdalje në këtë drejtim. Këtu gjinden kryetarët e të tre dhomave pranë kuvendit të komunës së Dibrës. Ali Jusufovski, kryetar i dhomës shoqëro-politike, Tërpe Mitrevski, kryetar i dhomës së punës së bashkuar dhe Shaban Qemali, kryetar i bashkësive lokale. Me gjithë që unë nuk jam kompetent me vlerësu punën e diritashme të delegatëve, por si delegati një rejonit të qytetit këtu dhe si kryetari i dhomës bashkësisë lokale, mundem diçka me thanë për përvojën e punës deritash. Si kurse dim të gjithë, sistemi delegues është
është tashi ka fillu me u realizu. Edhe koha është e shkurë që neve të japim vlerësimin e punës deri tash. Megjithatë, mbasi ne dhoma e jonë deri tash ka mbajtur 4 mbledhje, mund të konstatojmë se në përgjithësi puna është e kënaqshme, me përjashtim të disa delegatëve. Ajo që është më kryesore, mund të themi se delegatët asnjëherë në mbledhje nuk vinë pa me konsultu delegacionin. Por ka edhe të tillë delegat, të cilët nuk e konsultojnë delegacionin dhe qëndrimet që i marrin në dhomë, shumë herë janë qëndrimet e tyre. Kjo më tepër ndjet këtu në qytet, mbasi sikurse e dim qytet, delegacioni ka zgjedhur 3 delegat, edhe delegatët tash i presin njëri tjetrin me e thritun delegacionin. Kështu u ngjet që pa me u konsultu delegacioni, vinë në mbledhje. Megjithatë, nuk mund të themi se puna deri tash nuk ka qenë e frytshme. Por nuk duhet të them gjithatë se neve kemi arritur atë që duhet. Por afirmimin e sistemit delegues ne na duhet jo vetëm neve si delegat, por më duke se gjithë forcave subjektive, në radhë të parë, organizatat shoqënore politike, të cilat në drejtim duhet më tepër të kontribuojnë në mënyrë që sa më tepër të afirmohet sistemi delegues. Kur është fjala për dhomën e bashkisë lokale, atëre duhet të folet për relacionin ndërmjet të delegacionit, delegatit dhe bashkisë lokale. Ka shumë probleme të cilat duhet neve të sqarojmë të ardhmen, se cilat jenë në kompetencë të bashkësive lokale, cilat jenë në kompetencë të delegacioneve dhe të delegatit. Por arsye se kemi edhe shumë sende në ato dispozitat e statutit komunës, të cilat nuk i kanë sqaruar në ato çështje, edhe më duket se në të ardhmen duhet patjetër neve të mundemi të bëjmë një korrigjim dhe në dispozitat, po ashtu edhe atë relacion ndërmjet tyre të mund ta sa më tepër ta forcojmë. Në fund, nëse secili dhe çdo njeri prej nesh në organizmin ton shoqëror vepron ashtu si kërkon kushtetuta, me siguri do të bëjmë hapa të shpejtë dhe suksese të reja. E pra një emision i puthitur mirë, i kopsitur themi në gjuhën profesionale nga Sefer Misliu, një temë sociale, e punuar shumë bukur nga ana e gazetarit, por dhe nuk mund të themi një funksionim shumë i mirë i punës, i organizimit të gjendjes sociale të punëtorve. Gjithsesi, këto janë kronikat e para duhet jenë të Sefer Misliut, vazhdoj me një tjetër kronik me një temë shumë të goditur. Me sa di unë, me sa e kam njohur Sefer Misliun, a ishte njëri që donte shumë leximin, dhe jo rastësisht në vitin e ti të parë, ka bërë një kronik shumë të bukur për bibliotekën e sapo hapur të Shkupit, e cila vazhdon tjetë dhe sot, dhe tregon se si a bibliotekë ka filluar të ndërtohet para tërmetit, mirë po me që ndodhi fatkeqësia, vitet u shtynë, dhe pikërisht në këtë vit të parë të hapjes të saj, ai vetë e interesohet deri në detaje sa lexues ka, si funksionon biblioteka. Është me të vërtet një kronik shumë e bukur, ku Zoti Sefer tregon edhe qasjen e ti si dokumentarist. Kjo shifet që në fillimet e ti. Ta ndjekim kronikën më mirë. Shkupi mbas tërmetit katastrofal të vitit 1963 filloi një jetë të re në të gjitha horizontet e zhvillimit jetik. Ky më është metropol modern që lirisht mund të krahasohet me qytetit më të bukura të botës. Kjo është një arkitekturë që edhe syrin më të zbet për të shijuar artin do të impresiononte. Në radhën e objekteve impresionojnëse, hynë edhe ndërtesa e Bibliotekës Nacionale dhe Universitare Kliment Ohridski,
me inaugurimin e të cilës Shkupi dhe qytetarët e mbar Republikës fituan një institucion madhështor i cili shërben si burim i kulturës dhe shkencës socialiste në përgjithësi. Punët rreth ndërtimit të këtij institucioni filluan në shtator të vitit 1967 dhe për shkak të nevojës së madhe që shtrohej, kjo ndërtesë u ndërtua në një afat shumë të shkurtër. Ndërtesa është ndërtuar horizontalisht në 3 dhe 4 kate, me një sipërfaqe prej 10.000 metra katror dhe çdo metër racionalisht mund të kushtohet. Bibliotekën universitare për çdo ditë e vizitojnë mijëra lexonjës që janë të ecshëm për shkencë e që këtë e ndjenë si nevojë për vete dhe detyrë shoqërore. Me shumë vëmendje respektohen rregullat e kësaj shtëpie shoqërore, sepse shumë llojshmëria e funksionalizimit kërkon këtë. Shumë lloj lulesh të ndryshme, ekspozita e përhershme e librave dhe ajo e arteve figurative në interierin e kësaj godine freskojnë syrin e vizitonjësit. Vlen për t'u përmend një shumë e vogël librash që kësaj biblioteke ja fali biblioteka e fakultetit filozofik në Shkup në Jugoslavinë e vjetër. Dhe për një periudhë prej 30 vitësh, që do të thotë e shkurtër, kjo arrini të akumuloj në depozitat e saj shumën prej 1 milion librash. Fondin kryesisht e përbëjnë botuosit maqedon dhe jugoslav të pas luftës, shumë të cilëve është 90%, ndërsa libri i gjuhëve të huaja në këtë bibliotekë merr pjesë me një shumë të konsideruar dhe kjo është kryesisht literaturë shkencore. Biblioteka gjithashtu disponon edhe 12.000 tituj të periodikut, prej të cilve 9.500 revista jugoslave dhe 2.500 të periodikut botror. Fondi i Artit të Maqedonas është deg e posa formuar pranë kësaj biblioteke dhe momentalisht numron 116 vepra të artistike originale të artistëve më të njohur të vendit. Ndërsa hartografia e cila përmbledh hartat e të gjitha llojeve, duke filluar prej atyre gjeografike, geofizike, etnografike, toponomastike, lingvistike e deri në ato më të thjeshtat, arrin numrin prej 3500 copë. Sa për të ilustruar këtë fond modest por të begatshëm, po përmendi se këtu gjendet harta e botuar në Rom në vitin 1689 me titull La Macedonia descritta da Giacomo Cantelli da Vignola, atlasi gjeografik i perandorisë otomane botuar në Stamboll me alfabet arab, harta e Ptolomeut, si dhe shumë harta të shekullit të 15 dhe 16. Po ashtu, biblioteka universitare në Shkup posedon muzikale të ndryshme, fond të orientalistikës, disertacione të ndryshme e tjera. Në fondin e saj, gjithashtu janë të përfshira botimet e UNESCO-s, GATT-it dhe shumë organizatave tjera ndërkombëtare. Të gjitha veprat që posedon e që do të posedoj në të ardhmen, kjo bibliotek i akumuloj në disa mënyra dhe ate duke pranuar dhurata të ndryshme me anë të blerjes të çdo titulli që është në interes të lexonjësit, duke e bërë shkëmbimin e librave në mes bibliotekave të vendit, me anë të pranimit të obligushëm të çdo titullit të ri që botohet tek ne, si dhe për botimet që dalin jashta vendit, punon komisioni seleksionues. Në këtë institucion të lartë punon edhe Safije Rashiti, e vetmja punëtore shqiptare në Bibliotekën Universitare të Shkupit. Shoqe Safije, ju lutem, sa është funksionale Biblioteka Universitare e Shkupit? Biblioteka Popullore dhe Universitare është sot një institucion shumë i rëndësishëm kulturor dhe arsimor i vendit, që luan një rol shumë të madh në përhapjen e diturisë të kulturës dhe të arsimit në masat e gjera qytetare. Biblioteka si institucion qendror kryesor i ruajtjes dhe i përhapjes së librit i është ngarkuar në radh të parë detyra që të grumbulloj dhe të ruaj të gjithë thesarin kulturor. Funksionalizimi i bibliotekës universitare me të vërtet i plotëson kërkesat e qytetarit tonë. Rritja e shpejtë e fondeve dhe lexuesve shtroi nevojën e zgjerimit të ambientit. Ai sot u inaugurua në godinën e re që disponon me kushte bashkëore. Në dispozicion lexuesit janë vënë 3 salla leximi, nga të cilat njëra është për leximin e shtypit, periodikut, 10 të specializuara, 29 dhomë individuale që shërbejnë për punonjësit shkencor, gjithsejt me afro 600 vende.
Shërbimi i lexuesve kryhet pa ndërprerje me anë të postës pneumatike që e lehtëson dhe e shpejton shërbimin në mes të lexuesit dhe në punësit. Biblioteka është e pajisur me literaturë të nevojshme si manuale, fjalore, enciklopedi, bibliografi e kataloge përkatëse. Numri i saj është mbi 1 milion njësi bibliotekare, nga të cilat 800.000 fond librash dhe afro 300.000 koleksione periodike. Biblioteka jonë sidomos është e interesuar për çdo botim të ri që del edhe në gjuhën shqipe. Gjatë këtyre emisioneve të këtyre viteve, përveç dokumentareve, kemi një numër të madh emisionesh muzikore. Edhe pse janë pa titra, si të thuash të pa identifikuar, personat të cilët marrin pjesë në këto emisione muzikore, ato mbeten shumë të bukura, tregojnë traditën tonë, këngëtarë shumë të mirë, të cilët vinë me shumë dinjitet, me orkestrat e tyre të vogla, qoftë në studio, qoftë në për shoqëritë kulturore, me valle, me veshje, dhe jo rastësisht në këtyre emisioneve ju ngjitim edhe diçka muzikore. Prandaj tani në vazhdim pikërisht do të ndjekim një emision të vitit 1975, një emision muzikor. Pra ishte ky emisioni që kishim përgatitur për sot, ku në epiqendër ishte figura e Sefer Misliut. Në vazhdim ne kemi edhe shumë emisionet e tjera të Sefer Misliut në vitet e më vonshme, emisionet e njohura që janë bërë, si që paralajmërova në fillim, ndërkombëtare me pjesëmarrje në për festivale të tjera, po le t'ja lem viteve në vazhdim për ta plotësuar edhe më tutje figurën e Sefer Misliut dhe për të rifreskuar kujtesën tonë me prodhimin e ti të mrekullushëm që i kalën programit në gjuhën Shqipe. Faleminderit që na ndoqët, rishihemi të premten e ardhshme në të njëjtën orë. Natën e mirë.